Do të kalojmë me pamje të drejtë për drejta nga Kryeministria aty ku përgati një ore, po mbahet edhe protesta, në të cilën kërkohet e drejtësi për Lear Kurti. Në këto momente do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Arsen Rusta. Arsen, të përshëndes, çfarë po ndodh në këto momente? Prej 60 minutash mbahet një protestë në kryeqytet, e cila ka nisur fillimisht tek Ministria e Brendshme dhe obori aty, tashmë është zhvendosur tek obori përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, në cilin pjesërisht është bllokuar trafiku. Është një protestë deri në këto momente e qetë, përveç disa minutave tension tek Ministria e Brendshme, ku janë hedhur disa qese me miell, po ashtu edhe këtu në tek efektivet e policisë, të cilët janë treduktuar në numër nga protestat e kaershme, ndërsa kërkohet drejtësi për Lear Kurtin, mënyrën se si ai u vra, edhe për sjelljen e policisë, po ashtu kërkohet dorëheqja dhe mbajtja e përgjegjësisë për kreun e agjencisë mbikëqyrjes policore zotin Ardi Veliu, por edhe për ministrin e Brendshëm zotin Blendi Çuçi, pasi protestuesit i bëjnë ata përgjegjës për gjithë situatën e ndodhur. Jo vetëm rasti i Klodian Rashës, por edhe rasti i Lear Kurtit, sipas protestuesve, përgjësia është e policisë dhe shtetit që në këtë herë ka kryer një vrasje duke vazhduar dhe duke mos të nxjerrë një mësim nga çka ndodhur më herët me Klodian Rashën. Vazhdon të jetë protesta e hapur, një protestë e cila ka praninë e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, por e disa qytetarëve të kryeqytetit dhe është një protestë deri në këtë moment e krejtë qetë. Po Bruno. Arsena, ka një skenar se çfarë do ndodhë tani? Ishte në fillim tek Ministria e Brendshme dhe tashmë janë zhvendosur edhe tek Kryeministria. Sa pritet të zgjasë si protest? Në fakt edhe para disa ditësh që ishte një protest të ngjashme, përfshirë edhe Aleancën e Teatrit, por edhe atë për vdekjen e Lear Kurtit, për cilin mjekësia ligjore ka një pretendim dhe një faktim ku thot se ishte gëlltitja e një sasie lëndë narkotike apo overdoza, qytetarët kanë protestuar tek Ministria e Brendshme, kanë ardhur tek Kryeministria. E njëjta gjë pritet ndodhi edhe sot, tjetë këtu e për disa minuta, nuk është se ka një skenar për të vazhduar diku tjetër apo për të larguar. Ajo që ka qenë zhvendosja është Ministria e Brendshme, apo bori i Ministrisë Brendshme, e më pas pjesa e shkallëve të Kryeministrisë, ku ka një numër jo të madh policësh, por gjithsesi ka forca policie, po e garda e cila është në pjesën e Taracës. Reporti Vision po ashtu edhe këtë herë ka sjell pamjet me dron, nga lart duket numri më i reduktuar, por gjithsesi paraafërsisht, nëse mund të themi, ka një prani për afro 3-400 protestuesish, të cilët kanë ndjekur këtë protest nga Ministria e Brendshme deri tek obori përpara kryeministrisë. Ndërkohë, cila ka qenë edhe simbolika e kësaj proteste, nëse i rrisim edhe njëherë në vëmendje arsen disa nga pikat kryesore. Përsa i përket simbolikës kësaj proteste, kryefjala është drejtësi për Lear Kurtin, pra për mënyrën se si ai vdiq, cilët janë përgjegjësit, se cilët janë fajtorët, por nga ana tjetër edhe mesazhet politike, ajo e kërkesës për dorëheqje ndaj ministrit të Brendshëm zoti Bledi Çuçi, drejtorit të policisë zoti Muhamet Rumbullaku, por edhe kreut apo ish krye policis zoti Arti Veliu, i cili sot është në agjencinë mbikëqyrjes policore, e cila është pjesë apo udhëheqje time së bashku me prokurorinë e kryeqytetit edhe në rastin e vdekjes së Lear Kurtit, 32 vjeçarit, që 3 ditë më parë teksa u shoqërua nga policia humbi jetën, por arsye zyrtare humbjes jetës apo nëse mund të themi raporti mjekësisë ligjore ende nuk është bërë publik zyrtarisht. Ndërkohë Arsen, ndërkohë që jemi në transmitim të drejtë për drejtë së bashku, do të shikojmë edhe pamje të drejtë për drejta lidhur me një foto e cila ka arritur të siguroj Report TV, pamjet me dron nga protesta, e cila tregon edhe pjesëmarrjen e qytetarëve. Ashtu sikurse mund të shihet dhe e raportoi edhe më herët kolegu Arsen Rusta, bëhet fjalë një pjesëmarrje pak më e lartë krahasuar me një protestë me protestën e djeshme, me gjitha të vjet re një numër, rreth 100, ndoshta 200 protestueshës që kanë shkuar të Kryeministria me kërkesën e tyre për drejtësi për Learin. Po Arsen, jemi së bashku. Vazhdon të jetë ende e hapur, është një prej protestuesve i cili me megafon bën thirrje duke bërë pyetjet se cilët janë vrasit, cilët janë ata të cilët duhet kenë frikë, ndërsa në këto momente kene një simbolikë është ulja, nëse mund të themi këmkryq ose në gjunjë në trotuar në nder të simbolit protestës, por edhe mesazhit për cilë ndaj uniforma e blu të cilat janë aty, por edhe për të kërkuar atë çka edhe prej oborit Ministrisë Brendshme deri këtu është drejtësia për shokun e tyre apo për triun nga kryeqyteti 32 vjeçarin Lear Kurti. Ky është një moment ku janë ulur në gjunjë dhe kjo është
një panoram që ne po ju sjellim nga pjesa përballë kryeministrisë. Në këto momente janë çuar një numër pak më i madh se sa protesta e parë, por edhe jo një numër i konsiderueshëm. Një duar trokitje e mbyll këtë gest simbolik të uljes në gjuhën për disa minuta në nderim të larit sipas protestuesit me megafon. Ndërkohë jemi me pamje të drejtë për drejtë arsye ashtu. Është një protest për paralajmërohet protesta për ditën e nesme, sot është mbyllur gjithçka dhe po nis largimi. Është mbyllur e protesta e ditës së sotme, një protestë e cila në 16:00 nisi tek Ministria e Brendshme ora 19:08 minuta ose 7:10 mbrëmjes së kësaj të diele, mbyllet protesta për të paralajmëruar një tjetër nëpërmjet rrjeteve sociale për orar dhe vend ditën e nesme, por me sa duket protesta do të jetë edhe nesër. Ndërkohë, Arsen, e risillim edhe njëherë në vëmendje të gjithë ngjarjen se çfarë ka ndodhur, për shkak se ka pasur edhe disa kontradikta lidhur me motivet e vdekjes së Larë Kurtit. Fakt ishte një shoqërim polici nga patrullat e policisë kryeqytetit e më pas në komisaratin numër 3 në një rrugë në zonën Laprakës ku Larë Kurti u shoqërua nga policia. Paktën policia deklaroi se fillimisht kundërshtoi ndalimin për postoblokun për të kryer kontrollin, u largua me vrap. Ka ndalë edhe pamje filmike në fakt në një moment kur trupa policore tre efektiv të patrullës Shqiponja e marrin nga krahët për ta ngritur dhe për ta hypur në një automjet. Sipas raportit nuk ka shkuar direkt në spital, por ka shkuar në ambientin e komisariatit numër 3, atje ku nuk është ndier mirë dhe është dërguar me urgjencë në spitalin e Traumës, pasi mbritja e ambulancës ka vonuar për disa minuta. Ka shkuar tek spitali i Traumës, atje të paktën ditën e sotme ne kemi sjellë një foto në fakt ku në një prej krave, përkatësisht në krahun e majtë ai ka dhe një vigon, por nëse është serum apo nëse është një tjetër medikament ende nuk ka një shpjegim, por nga ana tjetër po ashtu ka edhe pranga. Spitali i Traumës vetë në deklarime dhe informacione për media u shpreh se erdhi pa jetë në ambientet e spitalit. Një hetim ka nisur tashmë për të kuptuar, ka shkuar në shenja jeta apo pa jetë krejt në ambientet e spitalit dhe nuk është dhënë ndihmë mjekësore, por gjithsesi ka ndëruar jetën. Pjesërisht mjekësia ligjore ka një raport të ekzaminimit paraprak, ajo çka konsiderohet si overdoza, pasi nga mjekësia ligjore është konstatuar një pranje një qese me përmasat 5/5 në stomakun e Larë Kurtit, por nga ana tjetër ende nuk përcaktohet nëse është sasi e lëndës kokaina, heroina apo kanabis sative, gjithsesi e dyshuar lëndë narkotike shprehet mjekësia ligjore dhe prokuroria e kryeqytetit në raportin zyrtar të komunikimit me publikun. Ndërsa pritet që ditën e nesme të ketë një tjetër raport për të hedhur dritë mbi të vërtetën apo mbi shkakun real të humbjes së jetës së Larë Kurtit, një arrest kardiak për shkak të overdozës, një dhunim apo një gjendje tjetër shëndetësore. Gjithsesi ka pasur edhe një shpjegim agjencisë mbikëqyrjes policore së bashku me policinë e prokurorin ku thotë se ka në pjesën e duarve një mafiosje për shkak të prangave, çka vërtetohet edhe nga foto tashmë e bërë publike, por ka edhe në pjesën e viteve po ashtu një mafiosje e cila nuk ishte përshkruar më herët në raportin e agjencisë mbikëqyrjes policore, policisë kryeqytetit po e prokurorisë. Mbetet që në ditën në vijim të ketë një raport finale zyrtar për të vërtetën e ndërimit jetës së Larë Kurtit, për cilën edhe mamaja e tij ka folur ditën e sotme për media, duke kërkuar gjithashtu drejtësi. Teksa u paralajmërua mbyllja e protestës, vazhdon ende dikush të flasë me megafon, po ashtu në shkallët e kryeministrisë është ndezur edhe një qirin në nder të ndjerit viktimës 32 vjeçare Larë Kurti. E qartë, Arsen, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Ndërkohë do vijojmë të mbetemi tek kjo ngjarje, do të mbetemi tek protestat që kanë zhvilluar qytetarët për drejtësi për Larë Kurtin. Jemi me pamje të drejtë për drejta, një prej protestuesve po mban edhe fjalën e tij që do keni mundësi për ta ndjekur në këto momente. Sepse zullumi qelbet, domethënë del sheshit. Por ne forcohemi, rritemi dhe do impostim. Ju faleminderit. Ishim me pamje të drejtë për drejta, ka mbaruar fjalën e tij një nga aktivistët në protestë. Ne do të vijojmë të mbetemi me këtë ngjarje, do të ricelim edhe një herë në vëmendje se çfarë ka ndodhur përgjatë një ore proteste. Në pamje, ashtu sikurse edhe po e shikoni, janë pamjet me dron të kapura nga protesta që tregojnë edhe pjesëmarrjen e numrit të qytetarëve në këtë protestë ku mund të vihet re një numër i ulët protestuesish
të mbërritur në protestën e thirrur nga grupi i Rithemelimit dhe Sali Berisha. Protesta ka nisur në orën 18:00 tek Ministria e Brendshme, aty ku ka pasur edhe disa momente tensioni për shkak se ka pasur protestues që kanë dashur të kalojnë kordonin e policisë, teksa kanë hedhur edhe miell në drejtim të tyre duke thënë se kjo është kokaina juaj. Megjithatë, në këtë moment do të kemi sërish një komunikim të drejtë për drejtë nga protesta kësaj here me kolegun Frear Drista. Frear, të përshëndes. Përshëndetje Bruna, ndodhemi për para kryeministrisë, është mbyllur aktualisht protesta e dytë për 32 vjeçarin e Lar Kurti, i cili ndroi jetën mbrëmje në 19 tetorit. Protesta filloi rreth orës 18 e pak minuta përpara ministrisë së brendshme, ku mblodhën protestuesit e parë. Ka pasur 2-3 incidente të vogla me disa protestues të cilët kanë dashur të kalojnë në rrethimin e vendosur nga policia e shtetit tek Ministria e Brendshme, është gjuajtur me domate dhe me miell dhe sende të tjera ndaj efektivëve të policisë. Por këta protestues janë larguar nga efektivët dhe më pas çdo gjë ka vazhduar e qetë. Pas rreth 30-40 minutash tek Ministria e Brendshme është zhvendosur protesta tek përballë kryeministrisë, është bërë një marshim nga Ministria e Brendshme drejt bulevardit. Dhe aktualisht është mbyllur gjithçka. Edhe këtu, përpara kryeministrisë, ka pasur disa incidente të vogla, është dëgjuar sërish ndaj efektiveve me mjete të forta dhe me miell. Mirpo, gjithçka le të themi që është mbyllur e qetë. Frart, cila ishte simbolika e miellit që përdorën protestuesit në këto proteste dhe nëse mund të risjellim edhe një herë në vëmendje disa nga kërkesat e tyre në protestën e mbajtur mbrëmjen e sotme? Po, Bruna, simbolika e miellit ishte lidhur me lëndën narkotike kokainë, sepse... Dëgjojmë, Bruna? Po, frarë, po. Simbolika e miellit të hedhur ndaj efektivëve të Simbolika e miellit të hedhur ndaj efektivëve të policisë është krahasuar me lëndën narkotike kokainë, pasi sipas ekspertizës së mjekologjore, dyshohet se vdekja e 32 vjeçarit Lar Kurti ka ardhur nga overdoza që ai ka pësuar, pasi është thënë se ka gëlltitur dy qeset që ai mbante me vete nga frika se policia mos i agjente. Është thënë që qeset janë çar dhe kështu ai ka pësuar arrest kardiak nga kokaina e ndodhur në trupin e tij. Kjo ka qenë simbolika e miellit të hedhur, ndërsa për sa i përket thirrjeve të protestuesve, ka qenë simbolika kryesore, ka qenë drejtësia për 32 vjeçarin. Është kërkuar dorëheqja e kryeministrit Edi Rama, e ministrit të brendshëm Bledi Çuçi, por edhe të kreut të agjësisë mbikëqyrjes policore Ardi Veliu, pasi protestuesit akuzojnë efektivët e policisë si shkaktar të vdekjes së Lar Kurtit. Për të bërë një rezume, Bruna, nëse më lejohet, të ngjarjes që ka ndodhur në 19 tetor, duket se ka disa qëndrime të kundërta Spitali i Traumës me policinë e shtetit, pasi Spitali i Traumës me njëherë pas vdekjes së 32 vjeçarit deklaroi se ai kishte mbërritur pa shenja jete në spital, ndërsa policia nga ana tjetër ka deklaruar se e ka ndërguar 32 vjeçarin me shenja jete në spital dhe ai ka ndërruar jetë atje. Ndërsa versioni tjetër nga ekspertiza mjekologjore thuhet se vdekja e tij ka ardhur për shkak të arrestit kardiak, i cili ka ardhur nga overdoza e shkaktuar nga kokaina në trupin e tij. E qartë, Frart, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë lidhur me gjithçka që ka ndodhur me protestën.